Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ja grupet e gjakut më rezistente ndaj COVID-19 sipas studiuesve. Një studim i ri shkencor kanadez ka nxjerrë se grupet e gjakut ndikojnë në infektimin me koronavirus dhe kështu në bazë të dhënave të studimit të fundit, njerëzit me grupin e gjakut 0 kanë mesatarisht 12% më pak të ngjarë të infektohen me në krahasim me grupet e tjera të gjakut. Gjithashtu personat me një grup gjaku me rezus negativ 0A, B apo AB negativ kanë një rrezik 21% më të ulët të infektohen me koronavirus sesa ata me një grup gjaku pozitiv. Njëkohësisht, njerëzit me grupin e gjakut 0 kanë 13% dhe 19% më pak të ngjarë të kenë simptoma të rënda të COVID-19 apo të vdesin nga COVID. Prandaj personat me grup gjak 0 negativ janë më pak të rrezikuar se çdo grup gjaku tjetër. Këta studiues të udhëhequr nga Dr. Joel Ray i shkollës së mjekësisë në Universitetin e Torontos dhe Spitalit St. Michael, pasi analizuan testet e gjakut të personave me një moshë mesatare 54, ku 44% prej tyre kishin grupin 0, 36% grupin A, 15% B dhe 5% grupin AB. Vjetre se zbulimi i fundit kanadez është në përputhje me ato të gruas më të vjetër kineze, e cila ishte e para që zbuloi se jo të gjitha grupet e gjakut kanë të njëjtin rrezik të infektimit me koronavirus. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.